mereshem me Facebook dhe po diskutojmë 10 minuta për një çështje Facebooku, që është irrelevante totalisht kush çka ka thënë, sepse ka turpëruar vetveten. Mbi 10 minuta zgjati debati në Click Plus se kush kë ka sulmuar dhe kush kë ka ofenduar në rrjetet sociale. Arber Ademi nga Bashkimi Demokratik për Integrim arsyetoi reagimin e grupit në Facebook, përmes së cilës shkroi fjalë ofenduese për kreun e Lëvizjes Demokratike Izet Mexhitin. Sipas tij, ai reagim erdhi pas një sulmi për blerje të pëlqimeve në Facebook në profilin e artan grupit. E sulmuan para arsye se zoti grupi ka reaguar publikisht. Edhe bëhet fjalë jo për të denigruar dikën sa i përket ngjyrës, prejardhjes, e gjuhës e kështu me radhë. Ajo bëhet pas një ataki që është bërë profilit të zotit grupi dhe profilit Bashkimit Demokratik për Integrim. A e ka shkru zoti grupi që ato nuk e ka shkru? Po besoj se e ka shkru se në profilin e tij. E ka shkruar. Po. Për analistin politik Besim Hoda, këto diskutimi janë humbje kohe. A i zhvendosi debatin në një aspekt krejt tjetër, që si pas ti është temë shumë e dhimshme se sa të flitet për Facebook. Hoda tha që para se të vinte në emision, e ka telefonuar një ish ushtari UÇK-s, i cili ka kërkuar ushqim për fëmijët e ti për iftar. Që një pjestari UÇK-s, dy orë për para se martë në emision, më ka telefonu dhe më ka thënë ka qarë halin, është nga zona juaj, nga Likova, ka qarë halin dhe më ka thënë që nuk kam buk për fëmijit, 5 fëmijë ka për iftar, nëse ka mundësit të nëndimoni. Që shumë e dhimshme se gjithë kjo që përflasim tani me Facebooket, me këtë fjetë. Po e them Besim, nuk duhet t'ja përmend të emrin, duhet përmend nëse doni personalisht, kështu veç, për nuk duhet t'a dhejmë një grënjë formë t'ilë, dhe nuk është herë parë që ndodhin gjërat t'ila. Nuk ka të paguaj rrymën, nuk ka t'i ushtje fëmijë buk, është pjestari u qekes. Me gjitha të, si duket Ademit, kjo nuk i bëri përshtypje dhe filloj të përmend të arriturat e disa pjestareve të tjerë të UÇK-s, e të cilët sot bartin funksione publike. Edhe unë mund me thonë se mu lajmëru 2 orë para emisioni një tjetër ushtari UÇK-s, i cili sot është kryeministër, një tjetër ushtari UÇK-s i cili është ministër, një tjetër ushtari UÇK-s i cili është deputet, një tjetër ushtari UÇK-s i cili është drejtues i lartë në institucione, e kështu me radhë. Sipas analistëve, fjalët ofenduese dhe denigruese nuk duhet të përkojnë me fjalonin e përfaqësuesve politik, ofendimet të cilat, si thonë, janë prezente tek të dy bloqet politike shqiptare.